Pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP Albania, Kevine u përball me një presion të madh nga ana e publikut. E kjo për shkak të asaj që shkaktoi edhe eliminimin e saj, ofendimet dhe dhuna fizike ndaj Luisit. Ndaj pas daljes nga shtëpia, ajo mori një kohë pushim duke u larguar nga rrjetet sociale, ndërsa sot ka qenë gati për të bërë reagimin e saj të parë publik. I think that we dance.